përshëndet një shikues të ndëruar. Shoqata kulturore shqiptare Bekim Berisha Abeja për herë të katërt në Gjermani ishte një koqire e darkës së Lamës. Evenimentin Darka e Lamës në Mosburg afër Munihut e kanë begatuar mysafirët me specialitete tradicionale nga trevat shqiptare. Darka e Lamës është festë e lashtë e lirë shqiptare e falënderimit të Perëndis për frytet e punës dhe të korrat e vitit, e cila me nismën e presidentit Dr. Ibrahim Rugova është bërë tradicionale në Kosovë. Nga viti 2015, Darka e Lamës është tradicionale nga shoqata shqiptare Abeja në Mosburg të Gjermanisë. Pranë sofrës dardane ishin ulur mërgjimtarët nga Austria, Zvicra, Franca, Belgjika dhe Gjermania. Për më shumë ju ftoj të ndiqni reportazhin në vijim. Qytesa Mosburg, pranë Munihut të Bavarisë, ishte veshur në petkun solemn. Bashkëdhëtarët me angazhimin e aktivistëve të shoqatës kulturore Bekim Berisha Abeja, për herë të katërt në Gjermani, në qytetin e lashtë Mosburg, kremtuan festën tradicionale Darka e Lamës. Darkën e Lamës në Mosburg e kanë begatuar mysafirët që krahas pjesëmarrjes me familjet e tyre kishin sjellur specialitetet të ndryshme nga kuzhina shqiptare. Evenimentin e sofrës dardane në Mosburg e kanë gjallëruar krahas grupit artistik të shoqatës Abeja edhe grupe e asociacione kulturore nga Gjermania, të cilat u prezantuan me këngë valle dhe lojra nga tradita shqiptare. Siç dihet, Darka e Lamës është festë e lashtë e lirë shqiptare e falënderimit të Perëndis për frytet e punës dhe të korrat e vitit, e cila nga viti 2002 është bërë manifestim tradicional nga presidenti Dr. Ibrahim Rugova. Në Gjermani, Darka e Lamës shtrohet në Mosburg nga viti 2015 nga shoqata Abeja dhe është bërë tradicionale. Darka e Lamës kësa here në Mosburg ishte e veçantë. Sofra dardane rrethuan nga rjetra personalitetet të njohur shoqëror, kulturor e artistik. Në ball qëndron të prisi shumë vjeçar i veprimtarisë ardhetare në Gjermani e në gjerë, zotri Hafiz Gagica. Pran ti ishin Don Lushqerqi, Emrush Qeku, Idris Zeqiraj, Mosaju Polli e veprimtar tjerë të njohur. Sofra ishte mbushur me bereqete bujësore dhe ushqime të ndryshme që kishin sjellur familjet shqiptare nga vende të ndryshme. Mëtej qëndron te arka e bunarit dhe kofa simbolike për shuarjen e etjes. Darka e Lamës nisi në tingujt e kavallit, luajtur nga Rapsodi i Merkurti dhe me lecimin artistik të poemes Lutja për Darkën e Lamës nga Zonjusha Majlinda Haxhia. Evë po, i laj i pari, babaj i shenë dardanit, të vona, jelonim e Konstantin në trashegim, Bogdan dhe i madhi Ibrahim në tradita tona shekujove në kalim. Dëruar kjofsh o hy im që në jetë e bekim. Skenaristi dhe moderatori i sofrës dardane, poeti Mentor Thaçi, për një fjalë ftoi të zotin e shtëpisë kryetarin Xhemail Hoxha, i cili mysafirëve u uroi mirëseardhje në Darkën e Lamës. Vetë Darka e Lamës
ose darka e bujaris shqiptare është dhuratë e Zotit dhe e prezidentit Lugova, sepse ai gjurmoi lashtinë. Dhe lashti i gjeti rrënjët dhe kretë jetën dhe veprën e ti e shkriu që popullit tonë t'ja lënë një porosi që t'i kthehet vetë vetës dhe t'i kthehet të vërtetës. Prezidenti Dr. Ibrahim Rugova ka qenë një figurë që ne e ka dhënë vetë Zoti, një personalitet i cili e nroj historien e popullit shqiptar e në veçanti historien e Kosovës. Ai në paraqiti para botës ashtu si jemi dhe duhet të jemi, popull paqsh dashës, popull liri dashës. Kam pas kënaqësien që afro 30 vjetë të jemi bashkëpunëtor meq dhe vëllezër të ngushtë dhe të torkasim në dyrë të ndryshme të kancelarive të atëherëshme. Dhe besoni, ka qenë një kënaqësi që ta përcjell, ta paraqes, sepse ai diti dhe deshti ta paraqesin elementin më të shëndosh, më të mirë e më të bukur të popullit tonë. Befasia e veçantë e Darkës së Lames si vjet ishte improvizimi artistik i fejesës, fjalë nusje, si pas traditave improvizuar nga mentor thaci Syl Bajrami, Fran Tanushi dhe Qemal Hoxha. Falë me shnet ke pejderes la pushtikë. Ma ka dhoni shaj për me të tregu që të pranën për mikë. Edhe qikën e vetë zonën me u dhëmë për primin e juaj kreshnikën. Po, e kam një shaj, dikon ndokët. Po ndokët i ka rrëmi. Pas fasin e barë në jetim, me shnit e për të marë misin edhe musin. Por, Shqiptare jam.
një vojt e tata nis me për avën nga shati krapat i bekim për ishtë. Tanushi, i modhe zot ka dosht, mas 20 e so vjet pritje, gjemojnin ton ne ka gzu zoti me djallë. Marë të një faci, me u kashtu edhe i pusht, në votër, edhe i latë, edhe i meme, Ahmet Dardani i ri i trashe gjimtarin, tjetë gjemojnit. U rritë me gzime, e u paf një ka du për ti. Gëzime e të marra paci, e paci facin e bardhë. Donë Lushjergji, djali është dhe e oma, dhe i vogël e smujtëm me prumë, një burat pre onë stome. Po përdyjnë, shqiptar, kam bjetua sepse e ka dasht dhe e do jetën, dhe e pranon jetën, dhe e ndëron jetën. Prandaj, fëmiu u rrit me prit, u shtov e mira, e bitë gjitha pashi, gjitha gëzime dhe bekime prejtë madhe në zarë. Bekimi maj madhe për një shpi është fëmija, si dhura e Zotin. Pashi bekimi. Evenimentin tradicional kulturore ka madhështuar prezenca e personaliteteve dhe veprimtarve nga Gjermania, Franca, Zvicra, Belgjika dhe Austria. Pastaj, poetët Musaj Jupolli e Sokol Ahmeta nga Parisi, Fran Tanushi e Milan Krasnici, Sylt Bajrami, publicisti Idrize Qiraj, Shaban Bobaj, Ushtaraku Shpenshala, Don Albert Krista, Doktora Bidvelici e personalitetet tjera nga Gjermania dhe Nëgjerë. Ashtu kjo, zuar.
Darka e Lamës është një fest tradicionale popullore dhe familjare në shumicë shqiptare. Është zakon që netve të tilla pas darke të shtrohet edhe ndonjë loj kapuçash. Po që të mërëme në ndirë ja u lashe, po që të mërëme në ndirë ja u lashe. Heu në të plepa, po rëndo sora, po në të plepa, po rëndo sora. Heu lypshin kofre në pashti qora, po lypshin kofre në pashti qora. Heu s'kem ko kloj, pa s'kem ko folim, po s'kem ko kloj, ma s'kem ko folim. Heu doqin me që morshin molim, po doqin me që morshin molim. Europe forgetting us and diplomacy are sleeping and writing in agenda. Në kujtimet e freskta të shumë të du të klasës. Po ju, a keni njohur me kimin? Me gjakun e ti të pastur që janë fali Kosovës për të bërë Shqipërinë. A gjive kem? Grupi artistik Drenica i ka dhënë shije artistike Darkës së Lamës në Mosfol. Mikpritja dhe atmosfera e krijuar në shënimin e festës Darka e Lamës në Mosburg, si dhe ambienti me skena atraktive, kanë lënë mbresa të thella tek mysafirët. Është më rëndësishme që është një përpjekje, një angazhim, një përkujdesje, një improvizim të thoja, që dëshmon se shqiptarët edhe në perëndim janë të përkushtuar, ose akoma vazhdojnë të ruajnë traditën dhe kulturën, ose më mirë me thonë një në formë kontinuitetit të qëndrojnë në vendet europërëndimore. Ky rast do duaj shërbente si një formë e një organizimit më të mirë të shqiptarëve që të regon një dëshmi apo një interesim për të ruajtë atë kulturë dhe për të avancuar më tutjet drejtë një integrimit më të mirë në vendin ku jetojnë dhe punojnë dhe një kosërisht në integrimin europërëndimor, por që kërkon një angazhim shumë më serioz, një përkushtim shumë më të madh me njerëz të kulturës, dijes dhe të informimit të cilët do zhvillojnë edhe më tutje. Sofra Dardane e këti viti, e këti moti, ndryshon në shumë qka për pjesëmarrjen e mysafirëve që nga Hamburgu, Franca, Zvicra dhe Austria, qytetet nga gjitha landet e Gjermanisë, me një organizim të shkëlqyer të bërë nga Gjemal Hoxha, kryetar, dhe gjithë stafi, kryesia e kësaj shoqate. Mendoj se përgatitja ka qenë solide, pjesëmarrja gjithashtu, dhe është një interesim rrujtja traditës nga jo e Kosovës, si dhe rrujtja e traditës dhe kultivimi kërbrezat e ri të cilët kanë lindur dhe përritën në Gjermani.
Ju keni parë edhe vetë për gjatë saj tërdite dhe mbramit të vonë, se sa e sa fëmijë pati këtu, që flisëshin rrëdhëshëm, që recitonin, që këndonin në gjuhën Shqipe. Të gjitha këto ka për detyrë një shoqëri kulturore e Mërgatës, e cila gjithë një më shumë ku japë rëndësi në disa qendra të Bavarisë dhe në shkallë Mërgatë. Kjo natë e sontit, kjo darkë e sontit, e cila është, si të thami, nuk është diçka originale nga ato që i unë i kom përjetu në rinin tim, dikun shpia tonë në organizonim darkat e tila pas gjitha të në punve që u bëshin ku u mledhëshin gjitha të mirat për familje, për njerëzit, për baktin, për gjitha dhe u mledhë gjitha të të mira, u mledhëshin dhe u futëshin në kosha, në për hambare, në për gjitha ato dhe pastaj u bëjkë një dark dhe më tash e 40 vit, 45 vite për mas më këthen kjo dark e sontit në të ditë atërshit kur ishte një dishka originale, një dishka si kisha si fmi që isha, kisha një knasit madhe të marrë pjesë në të dark. Sa ishte madhështore si dark, ishte knasi se umledhëshin një pa mesa nga gjitha anët që uftojshin dhe ne lujshim aty në për lamë, në për obarë. Dhe kjo dark e sondit organizuar nga kjo shëqat më ka këthy në ato vite, do të tëtë dikun të fund vitet e 60-ta, fillimi i viteve të 70-ta, kur mas mirë i përkujtoj ato net, kur ne si shtëpi e madhe që ishim në Lukën, Baran, organizonim manifestime familjare të tilla. Kjo dark a lames o bo dark tradicionale, qysh nga pas lufta, kur presidenti Rugova ka mbajtë në Kosovë dhe na këtë tradicion e përcjellim në përëndim. Ishte sofra plot si dikur? Po, normal që po tash ishte edhe ma mirë se dikur. Në atë kohën tonë nuk ishim kaq shumë bereqet si kur se sot që kena, po kishte dashni atëherë ma shumë, tash ma pak. Kjo ishte ajo diferencë. Sofra e lamës është hera 4 që organizohet nga shoqata Abeja, Bekim Berisha. Vërtet është madhështore se të bënë të gjithë njerëzit, ata që kanë dëshirën që të vinë dhe takohen edhe të shpehin ato mendimet e veta për gjithë atë që është bo, që është arritë. Nuk është qëllimi i një sofrës lamës se nga tradita vetëm të festohet ajo që ka mbilët e korët një gjonë. Ne, pjesë që kemi jashtë shqiptarë, kemi mbilë gjatë vitit të shkollojmë fëmi, të edukojmë fëmi tonë, të edukojmë edhe gjeneratat të reja dhe në gjithë vit të shohim se qka kemi berë. Kjo është për neve aja që duhet themi se kemi korë ose po festojmë darkën e lamës. Gjemal Hoxha, bashkë me Krysin komplet, për cilën përbojnë një punë të mirë, kanë organizuar një punë nësot, një manifestim mjaftë mirë, një pjesë me ore mjaftë mirë, dhe kështu që lusë që të vazhdojnë, dhe takohemi edhe hera tjera, dhe gjithë herë tjetë mama ashtore dhe me bukur. Festa e darkës lames është shumë e vjetër. Madje edhe autorët antik e kanë shënuar që nga shekulli 5 para epokës së re, si fest e vitit tek ilirët të pare të shqiptarve që është festuar ka fondi i muajt tetor. Darka lames këtu në Mesbuk është thuja e njëjta me atë në Kosovë që mbahet. Shoqata Bekim Abeja ban një mrekullit madhe që në spikës pari në mledh gjithë shqiptarve, anë mbon Mërgatës, e na bëjmë rrugë gjatë nga Parisi deri këtu vetëm për me u bashkue, me u pa zbashku, dhe dëshirojmë të jemi gjithmonë kështu. Është një eveniment që shoqata Bekim Berisha për çdo vit po jep një rëndësi të veçantë, po me një organizim të mirë fillt dhe unë ndjeva edhe pse
pas një rrugëtimi gjatë nga Zvicra, u ndjeva shumë mirë në mesin e miqve që këtë eveniment të rëndësishëm të lanë nga presidenti historik Ibrahim Rugova, po e vazhdojmë këtu në Gjermani eveniment i bereqetit, i traditës dhe i kulturës shqiptare. Ishte shumë originale, ashtu si zhbojnë darkat, kishte njerëz që erdhen në odën e burrave, kishte njerëz që i priten ata burra, ishte fejesa, ishte martesa dhe ishte lindja e djalit. Kështu që kjo që përcillet, është shumë, e ka veçantinë e vetë, sepse ne mërgjim me u bo kjo, darkë e lamës kështu, kjo është diçka shumë domethënëse. Kështu kënaqësinë, që në mesin shumë safirëve, të kemi edhe në fytyra prominente, njerëz të pranuar, të cilën na nderuan me pranimin e tyre. Daga e lamës është një fest pagane, të cilën shqiptarët e kanë trashëguar me vite. Dhe bashkëqytetarët tanë në Mërgat e bartën se një fest trashëgimuese. Darka e lamës është një moment tepër i rëndësishëm për kulturën shqiptare dhe besoj se do të vazhdohet, se kjo e pasuron edhe traditën tonë, edhe dignitetin tonë, edhe mbi të gjitha kjo bën afrimin e shqiptarëve në Mërgat. Ndaj, Mërgata bën ftesë gjithë kombit shqiptarë që të vazhdohet kultura dhe tradita jonë kombëtare dhe është e pasuria e cilën e kërkon edhe dheu ynë, edhe shpirti ynë atëvetarë. Besoj që kemi arrit të shpalosim ato vlera që i kemi tradicionale tona, vlera që në ripërtreu presidenti Rugova dhe që kjo Mërgat me mish e shpirt, me vrull, me energji të jashtëzakonshme mundohet të jetëson. Edhe ne krijuesit gjetëm një hapësirë, unë bashkë me kolegët e mi, me Syl Bajramin, Frantanushin, Musa Jupollin, Milazim Kajtazin, edhe shumë e shumë tjerë, gjetëm mundësin, gjetëm hapësiren, të bashkë punojmë, edhe besoj që ja dulëm. Shaban Hoxha, shoku nga shkolla fillore i Bekim Berishës, inkas kishte ardhur nga Zvicra. I përgëzoi shoqaten për këtë organizim madhështor, përndryshe Abeja ka qenë shoku im i shkollës, 8 vjeçare, 8 vjet kam qenë në shkollë, kam kujtime të papërshkrueshme, njëri shumë i fort, njëri shumë i sinqert, bile, kam kryer edhe shërbimin ushtarak me të. Shërbimin ushtarak e kemi krye në Sëmbër, Vojvodinës. Duhet populli shqiptar me full edhe me kujtu në histori edhe brezat arshëm. Mu sot më ka gëzu ma shumë të pjesëmarja masovike shqiptarve ku duke që kanë qenë në Evropë. I falemderoj gjitha ata që kanë marrë këtë rrugë kaq të lartë edhe me arë sonte me konë më takunin e me festu me ne. Pjesëmarja e kryetarit Dekës Lidhjes Demokratike, Hafiz Gagisë, kjo për mu ka qenë se ajë mu më ka rritë. Shaba Bobi, Daja Dem, e shumë pjesëmarrës tjerë, shokë e miqë që sot kanë qenë të prezent, për mu e kom një vetën që jam edhe më i fortë. Kështu që respekt për gjithë ata, unë një falënderim shumë të madhe kom për antarësin dhe angazhimin e antarëve që qasë tonë për me bukit pritje. Çdo vit po bëhet më mrekullis, çdo vit po bëhet më mirë, çdo vit po ka njerëz prezencë më të madhe të njerëzve, çdo herë po kalojmë super së bashku. Shpresojmë që edhe vitet e tjera të kemi kështu në këtë mënyrë, me këtë gëzim, me këtë madhështi kështu kështu fare. Ai një këngëtar i njohur, ai një të kënaqur me performancën e pjesëmarrësve. Definitivisht jemi të kënaqur me pjesëmarrjen e pjesëmarrësve, definitivisht me grupet me të cilët kanë vallëzuar, mysafir që kemi pas, maksimum jemi të kënaqur. Evenimentin Darka e Lamës në Mosburg
krahas grupit artistik të shoqatës Abeja e madhështuan solistët me grupet e tyre artistike Lavdim Bilali, Asmon Mahmutajsi dhe grupi Drenica me koreografin Imer Kurti e të tjerë. Të nderuar, ndoqët reportazhin nga Darka Alamës, një koqeri së cilës ishte shoqata Abeja dhe familjet shqiptare në Mosburg të Gjermanisë. Shpresoj se jeni ndarë të kënaqur edhe me performancën dhe pamjet atraktive të grupeve artistike nga Mërgata. Ju përshëndes dhe miru pafshim në takimet tona të ardhshme.